un kam qenë edhe mbetem, do fta dukem i vjetër, un i vjetër jam, po un nuk jam i vjetruar. Që është po e rëndësishme. Edhe them se për ne, flas për kolegët tanë, këta që janë, dhe për kolegët e tjerë që janë jashtë kësaj studie, problemi i teatrit mbetet një problem që sipas mendimit tim është i pazgjidhur. I teatrit në të shkuptim. Në përgjithësi i teatrit shqiptar, në kuptimin profesional. Vitet e fundit nga ndryshimi i sistemit, kur teatri iku nga gjeneza dhe nga ajo mënyrë ndërtimi, sepse ai ishte pjell, po themi ndërthojza e teatrit rus, i cili dhe sot e kësaj dite vazhdon të jetë avangardën e teatrit botëror, dhe e tillë ka qenë dhe shkolla ajo që kemi mbaruar për dramën, tashti ka dalë një gjë që ndoshta vjen edhe si pasojë e asaj që shqiptarët dolën nga një varfëri shumë e madhe dhe mendojnë që të përdorin të gjitha mënyrat, të gjitha mjetet për të pasuruar, dhe kjo ndihet edhe në teatr. Për fat keq, kjo është një vërtetë shumë e madhe, sepse shumë kolegë që janë vërtet të zot, të aftë, të talentuar, kur vënë në teatr dhe marrin pagën mujore, e cila sipas meje është edhe më me humor se komedia ime, do të fillojnë të mendojnë, vrasin mendin se si do të vegjetojnë, si do të mbijetojnë. Atëherë ç'bëjnë? Gjejnë zgjidhje. O burra, të vëmë shfaqje teatrore që janë me dy personazhe, ku nuk ka shumë njerëz për t'u paguar, të gjejmë vepra që kanë korrur sukses në skenat e Europës apo të botës, që të ketë një garanci në suksesin e sallës, që të shiten bileta, që dhe kjo gjithmonë ka bazën financiare në të. Dhe si soi nuk i shkon mendja asnjëriu se Shqipëria ka nevojë për teatrin shqiptar. Për për teatrin shqip në kuptimin e shkruar shqip. Dramën shqipe. Dramën shqipe. Po sepse kjo ndihet që në mënyrën e shpërndarjes autoritetit teatror në Shqipëri. Teatrët janë bërë si fëmijë të shtëpisë fëmis, ja u kanë lënë bashkive. Dhe bashkit teatrot, ose repertori, ose shfaqjet e tyre hynë në bashki tek raporti kryetarit, tek ajo çështja e të tjera. Nuk ka lidhje me ato që janë serioze. Ndërsa, nëse teatrot do të ishin të pavarura, siç kanë qenë, ku komandoheshin nga një repertor serioz, ku ke një teatr i cili gjatë një viti vë 6 drama dhe gjithat huaj, asnjë shqiptare. Ku në fakultetin e dramës, në institut, në akademinë e ardhëve, nuk ka një fakultet dramaturgjie. Për të mësuar, për të shkruar natyrisht, dramaturgji. I mungon vetëm Shqipërisë, në asnjë vend të botës nuk mungon. I mungon kritika. Dhe për të rrisë sa s'ka një fakultet kritike në akademinë e ardhëve, të cilët t'jenë ata të para që të ullurin pse s'ka dramë shqipe, do të vazhdoj kjo histori.